Si e kini? Ja, se e qitë mirë, edhe më bëhet qefi që të vi të shikoj pas kaq ditësh në gjendje akoma dhe më të mirë. Shyqyr që e ka hedhur. Kjo është kryesore, që ti je më mirë dhe je përmirësuar dita ditës. Fola me drejtoreshën, më thotë që ke nevojë sërish për trajtim të mëtejshëm, të cilën do bëjmë të mundur dërgojmë dhe jashtë shtetit, kanë filluar procedurat për ta ndjekur këtë, po trimëria, guximi jot na ka nderuar dhe na mban kokën lart të gjithë. Të gjithë. Kështu kemi. Vërtet të nea se kemi sot midis nesh, por akti i tij heroik edhe jo për gjithashtu tregojnë që ne jemi të vendosur për të bërë punën tonë më së miri. Jo, në shërbim të qytetarëve edhe të gjithë. Bravo. Në shërbim të qytetarëve. Shumë mirë, që nga mirë, që nga mirë, Jo. që nga mirë. Ne patjetër që mundohemi të bëjmë të mirën, për sa kohë je duke ne do kesh kujdesin maksimal, por duhet edhe të kesh çik durim, se është një histori pak që do marrë kohën e vet, derisa të bëhesh mirë fare. Një falënderim edhe për të gjithë ekipin. Detyrën, detyrën. Çfarë duhet ndonjë gjë tjetër nga ana ime? Për të kësaj që kemi bërë deri tani? Ardhja jote këtu, Ka dhënë shumë forcë. Edhe shpërblimi i qeverisë ka kaluar në një masë prej 3 milionë lekë të rinj. faleminderit. Kështu që për momentin kaq ishte mundësia, por do vazhdojmë edhe trajtimet e mëvonshme që të bëhet më mirë gjithçka për ju. Do të thotë, që jemi rregullar, vizualisht. Kur jemi këtu, që jemi Jemi të të bashkuar, jemi E vërtet. Të falenderojmë, të falenderojmë ti pa masë që bën gjithçka për sigurinë. Jemi të gjithë kryesori. të gjithë Mbrojtja një dhe siguria e qytetarëve. E tha jam. Në çfarë kesh nevojë, një telefon, se fola dje. Një loja jonë në vetëm për rimi. Po i ndjekim ato procedurat gjithë që të bëjmë të mundur një trajtim më të specializuar jashtë shtetit. Faleminderit. Që bëjmë më të mirën e mundshme. Se e mira s'ka fund. Ka besim. Si të pak përgëzime të gjithë stafit, ka bërë në mua një formë punë. Interesi ka qenë maksimal. Do një, karim kohë, Do duhet. jo e dini. Çdo gjë do do. Jo e thojnë, kemi të fortë. Mirë, kemi dhënë të gjithë. E di që ke pasur tonë, Shëndet e të mira të kesh. faleminderit. Do të bëhu i fortë se ti na duhesh prapë edhe. Do të zvarë. Po, Shumë faleminderit. Shumë pafsh. Shëndet. Mirë pafshim. Faleminderit.